أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Këlloj istighfari, këlloj formule, çfarë do që të këtë bo njëju prej mëkatëve dhe gjunaheve Zotë jafshin, thotë pejgamberi a.s. Walo ferra min e zahf, edhe nëse është tërheq nga fusha e betejës. Që tërheqja nga fusha e betejës në islam konsiderohet prej mëkatëve të mëdha, të ronda, prej gjëmave të mëdha. Estaghfirullah al-adhim, alladhi la ilaha illa hua, al-hayyul qayyumu, wa atubu ilayh. Kur me ju pendu Zotit? Gjithmonë. Po kur është më e pëlqyeshme që me thonë estagfirullah? Kur më e pëlqyeshme? Përveç se faktit gjithmonë. Më e pëlqyeshme është mas gjunahut. Mas gjunahut. E bërë se estagfirullah. Estagfirullah. Sot më thonë. Ama kur thush estagfirullah ta bësh mend që mos ta përsërisësh më. Jo. Pavarësisht se mund ta bësh prapë. Ama në atë moment tu estagfirullah me shpirt dhe me zemër.